بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه واتم تسليم على المبعوث رحمه للعالمين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين وبعد فلندريمت اتقون الله سبحانه وتعالى وتمام الله فندرويم dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë, pa që shira, bekimet dhe lavdatët e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, profetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtarë që e pasojnë rrugën e ti dherën e ditën e gjykimit. Sonte së bashku në shalot e do t'jemi me një tem që është aktualiteti i këtyre ditve, dhe është një aktualitet paksa i përdit shumë në përshëtëpite besimtarëve musliman. Dhe këtë tem aktuale dhe aktualitet e kanë bërë medjet dhe e ka bërë debati i fundit që ishte në njerën prej mediumeve private të Republikës e Kosovës. është fjala për magjin, dhe për magjistarët. Ajo që duhet neve të na shqetësojë si besimtar musliman është mbështetja, bindja dhe besimi i sinqert në Allahun subhanahu wa taala. Ndërsa nuk duhet na shqetëson edhe të na shqetëson neve ajo çfarë na servohet në për media tona, qofshin ato publike apo private. Pra, muslimani duhet të preokupohet gjithmon me bindjen, besimin dhe mshtetjen në Allahun fuqiplot. Sepse ajo është mshtet si ma i mirë dhe ne nuk kemi që ti mshtet me dikuj tjetër ma mirë, ma sigurt dhe ma suksesht shumë se sa mshtetja në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe, Të themi publikisht, hasbun Allahu wa ni'mel wakil, në mjaftën neve Allahu dhe ajo është më pështetë si ynë më i mirë. Pra, në qëfar do loj sprove, në qëfar do loj krize, në qëfar do loj vështërsi që përbalësh në këtë bot, duhet të më pështetështë sinqereshtë Allahu Subhanu wa Ta'ala dhe të thuash me mjaftën mu Allahu dhe ajo është më pështetë si më i mirë. Andaj, magjia nuk është një shka e re. Dhe magjistaret, si hirbazet, ose quaj edhe matrapazet, mashtruësit, përfituësit nga njerëzit që kanë strese, nga njerëzit që kanë garkesa, nga njerëzit që kanë probleme, shqecime, kanë ekzistuar, ekzistojnë dhe do të ekzistojnë gjithmonë sa ka njerëz mbi rruzullin toksor ata nuk ka kush i ndal vetëm Allahu subhanahu wa taala dhe vetëm ligji Allahu subhanahu wa taala jo ja tregon vendin e tyre të merituar ku e meritojnë ata mirëpo edhe një herë po e them nuk duhet të shqetësohemi tash çdo ditë me këtë aktualitet që është aktualiteti i këtyre ditëve Ne nuk duhet çdo ditë të merremi tash me magjin dhe me magjistarët edhe të merremi me thash e thëmë, të merremi me tregime, të, të merremi me raste, kanë mundësi, kanë mundësi ku ta diunë. Na duhet një herë për gjithmonë të mësojmë nga këto ngjarje dhe të përfitojmë që të ngritemi pak me iman, me besim. Sepse nuk jemi në atë kategorinë e njerëzve të cilët janë pa iman, pa besim dhe ju friksohen magjistarëve deri në në, në shkallën më të madhe të mundshme. Po do nuk kemi ndoshta në atë radhën apo grupin e besimtarëve që kemi besimin as në nivel e çut në mos na bën përshtypje fare kë çfarë po ndodh. Besimtari duhet të jetë i bindur se gjithçka që ndodh në këtë botë është me dijen dhe me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Dhe është shumë e qartë për të gjithë besimtarët musliman, se nuk ka forcë, nuk ka fuqi, nuk ka kryes me të bot dëm apo dobi, përvesë se asaj që ka caktua Allahu subhanahu wa ta'ala për ti. Mirë po është shumë e tarë keqë, kër e shëse në mesin e muslimanve, në mesin e besimtarëve musliman, ka të atilë të cilët hutohen, ka të atyrë të cilët shqetsohen, e runa zëtë edhe friksohen, kër i shohin këta njerëzit që merën me magji, këta njerëzit që merën me kse doloveresh, alishveriqesh të ndryshme, këta njerëz të cilët mashtrojnë njerëzit e pa ditur, mashtrojnë njerëzit halegjin, mashtrojnë njerëzit që kanë smundje të ndryshme. E pasë që ata janë të lirë, edhe bredhin, shëtisin lërshëmë, ata do të vazhdojnë me këto marifet llaçet e tyre, me këto rranat e tyre, me këto mashtrimet e tyre, me këto intrigat e tyre, me këto uh, dolloverë të paskajshme dhe të pafundshme. Vëni i në këtë shtet është prapa grillave, prapa hekurave. Ata duhet të mbyllen në përçelia. Edhe aty të lihen derisa të pendohen sinqerisht. Ata nuk kanë nuk kanë leje me ushtrua këto që po e bojnë. Nuk kanë leje kështu me i mashtu njerëzit. Nuk janë të licensuar as nga shteti jonë që nuk, nuk e përfil fen islame. Se të pak të në tishin të licensuar, thët njëri, kanë do një leje, kanë do një arsetim. Mirë po, ne duhet të jemi të fort, edhe të qëndrushëm për balë këty në matrapazve për bark për balltin e mashtruesve dhe të gjallëve të shumt, të cilët dita ditës po shtohen. Dhe ta dini se ata janë njerëz shumë të poshtër. Ata janë njerëz shumë të paskrupullt. Ata janë shumë njerëz të ndyt. Ata janë njerëz me probleme. Ata janë njerëz me strese të pafundshme. Ata janë njerëz të korruptuar dhe njerëz që kanë afera jo vetëm korruptuese, po kanë edhe afera morale. Sepse ka prej tyre që dosjet i kanë të hapura në për gjykata tona, ka prej tyre që kanë pas tentativa me këshpordh femrat e reja kur kanë rënë në dorë të tyre. Dhe emrat e tyre jënë të njohur për prokurorin. Prokurorët të cilët e ushtrojnë këtë detyrë e kanë dosjen e tyre para vetes. Andaj na duhet që të punojmë edhe që të identifikojmë ata cilët janë edhe të paraqesim para organeve të rendit, e sa organet të rendit nuk marrin masa, ne ata duhet me i bojkotue. Duhet me i bojkotue dhe me i tregu masës rono sepse këta janë profiterat, sepse këta janë mashtruesit, këta janë matrapazët këta janë bashkëpunëtorët e shejtanit të mallkuar. Këta janë shejtan njëri. Se kemi shejtan në formën e tyre reale që janë dhe nuk i shohim. Dhe kemi shejtan njëri që i shohim. Dhe çu she dallojm shejtanin njëri prej njerëzve të tjerë e dallojm bazë të veprave dhe të punëve që i bën. Ai që bën kësaj gjanash, magji, dhe merret me magji dhe merret me bashpunimin me shejtan, ai është shejtan njeri bashpunëtor i shejtanëve të vërtetë. Andaj muslimani nuk duhet të çuditet me këto çfarë po ndodhin popullatën tonë. Një popull i përsa dalën nga lufta, i cilë është balafaque me krizen e frikës. Jena së provu me frikë. Mundi dikush ta mohën me thonë së kemi pas frikë, kemi pas frikë se ndoshta si jemi friksu për veten ton, po jemi friksu për nanat tona, për grat tona, për motrat tona, për vajzat tona se mos po kesh për dorën, se për ndyshe vdekja është një vdekje. Dhe nuk jemi friksu pse po vdesim, apo po na vdesin anëtar të familjes. Po jemi friksu se po kesh për dorën, po dhonohen edhe pastaj po lihen në gjendje të mjerushme. Në kësi krizash, Edhe krizë, shteja kësaj edhe krizën ekonomike, varfrin që ka kaplu popullatën tonë, para dhe pas luftës, krizën arsimore që janë shkëllu në për banka të podrumeve e të shtëpijave, e në për hije të pemve, e në për fusha. Pas taj krizën shëndetsore, s'kemi pas ku mu trajtu si dohet, është shumë normale që matrapazit dhe profiterat e shfrydzojnë këtë krizë. Dhe me bashkëpunëtorët e tyre, nga e gjenet shejtan, ata kanë dikua tek disa njerë që nuk jenë të qëndrua shumë, nuk jenë stabil, dhe kanë fut dhe tëtë, kanë fut s'mundje të ndryshme, qoft të leta, po kërë aste dhe të randa. Por, të gjitha këto jenë ba me dijenë Allah Subhanahu wa ta'ala. edhe ato që e ka mbrojtë Allah nuk kanë mund me i ba asë, asë nuk do të mundet asë njëherë. Andaj, Ne do të, të shohim së bashku fillimisht për kufizimi apo definimi, definicioni i magjisë. Magjia është në gjuhën shqipe. Dikush i thot magji, dikush i thot mxhi, dikush i thot dbame në gjuhën e popullit. Ndërsa arabisht i thuhet e sehr. Po pra, sehr është në gjuhën arabe. Dhe Disa nga dietarë të hershëm kanë sjell definicione të shkurtra por të kuptueshme. Imam Leithiu rahimahullahu taala ka thënë magjia është vepër që e afron njeriun tek shejtani me ndimin e këtij të fundit. Do të thonë me ndimin e shejtanit e bën këtë veprën për me u afrua tek shejtani. Pra magjia është një vepër, është një punë e cila e ofron njeriu shumë afër shejtanit të mallkuar. Sikur namazi që është një vepër në punë që e ofron besimtarin tek Allahu subhanahu wa taala, tek krijuesi. Ja. Magjia e ofron tek dikush tjetër, jo tek krijuesi, por tek krijesa e keqe tek shejtani i mallkuar. Dhe ai që bën këtë punë, ai me këtë punë nuk ka për qëllim diçka tjetër, vetëm që të afrohet tek djalli, tek shejtani i mallkuar. Ndërsa Elazhriu rahimullahu taala ka thënë, magjia është transformimi i diçkaje nga thelbi i saj, nga realiteti i saj origjinal në diçka tjetër që nuk është origjinale. Pra, transformimi i një gjaje reale, origjinale në një gjë, një një sens që nuk është reale që nuk është originale. Dhe kjo ndodh. Njeriu përmes magjisë i shndrohen gjanat e vërteta, më falni. Njeriu përmes magjisë i shndrohen gjanat e pavërteta në gjanat e vërteta. Për ata i shohim ata të cilët janë në ndikimin e magjisë. E shohin shumë më mirë zinon se sa martesën. Pse? thët martesa është e papërbalushme për mua. Ndërsa zinaja është e përbalushme, po a i nuk i thët zina, po i thët dashuri. Nuk thët se po bëj zina, po thët po bëj dashuri. Këj tjetëri e ka transformu e shejtani për mes magjis, apo dikush që është boshkaktar, kaktar, për mes magjis, ja ka transformu e punën pa djerës, se si diçka reale, ndërsa punën me djerës, Një jo orale, nuk mund të i përbaloj një orale dhe tëra po të dëndë dhe tëra. Por që ka kuj përbalojnë të në ditën me nejtë përbalojnë lojrave të fatit, me fitu pa djersa, ose përbalojnë bastoreve sportive. Edhe tash aje i duket e vërtet, se ja ka transformua, ja ka shëndruje shëjtani për mes magjis, ato të pa vërteten si të vërtet, këto të vërteten si të pa vërtet. Kësi rastës që kësi rastës ka të shumëta, ka të shumëta, që njeriut i transformohet ajo ja e pavërteta, i bëhet si e vërtet, i bëhet si e mirë. Arabët e qujnë magjin e seher, sepse seher do të tëtë transformimi i shëndetit në smundje. Shëndetit njeriut kalën në smundje. Ndërsa Ibn al-Faris rahimahullahu ta'ala ka thënë magjia është transformimi i të kotës i të pavërtetës në një pamje të vërtetë. Kto janë disa, disa prej shumë e shumë definicioneve që i kanë dhënë dietarët ton Allahu i mëshiroft. Pra, për këtë që sa i mund të konkludojmë, mund të konstatojmë se magjia është diçka që shëndrën Ata të pa vërteten, të vërtet, para ati i cili bie në ndikimin e magjis. Pra, magjia të transformon, apo të shëndron, të koten në të vërtet, të cili, të kaj i cili është në ndikimin e magjis. Sa so që, sa so që ka raste e raste të shumëta, të cilat i kemi pa po edhe vetë, edhe kemi dygju prej njezët që kanë qenë të prej, kur prej magjis, se kanë dashët, kanë dashët të bjenë nga kati i 8, apo i 9, apo i 10. Dhe tregojnë ata që janë prej këpë i magjis, thënë edhe mu ka dukë si kur meranë pishin, si kur meranë në ujë, që është mu ka dukë, dukë thëtë. Por, dishtë ka të kanë dalë. Ose raste, prej Prishtinës ka shkue, natën në ndikim të magjisë të liçeni batllavës buz liçenit. Edhe thot kom dash me ra njëri prej kom pi magjisë, kom dash me ra nuj. Edhe mu ka duk uj thot sikur dyshek. Dhe në ata sunxhera tash janë dyshekat, at pak Qashtu, thot, më mirë se sunxhera. Çfarë thot mu ka duk se po kthej aty në dyshek, po luin ta. Edhe thot kur ka dal dielli me ngjesit, ka lind dielli thot kam ardhur vete dhe kam pa po veten buz liçenit të batllavës në pijama. Dhe ky person sa alhamdulillah është musliman i devotshëm, që ja ka frikën Allahut edhe e ka tejkalu këtë krizë. E ka raste që ka shku edhe ka ra në liçenin e Badocit ose në liçenin e Batllavës ose në liçenin tjetër apo ka kërcy për i banesës apo për shtëpisë e kështu me radh e kështu me radh. Ose kemi raste kur të rritë dhe të rejat nuk mund e përballojnë këtë krizën kur janë në ndikim të mazis, edhe del lart varet Në, në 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 kulmin e shtëpis, apo varet në një dhomë të shtëpis, apo varet në një pëm, dikon atje në fush, apo në mal. Kjo nuk do të të që të gjitha ta që bujnë vetë vra, se jenë në ndikim të magjisë. Absolutisht, nuk mendojmë ashtu. Por ka të atil, që e bujnë këtë akt të rand, e bujnë edhe duke qenë në ndikimin e magjisë. Sepse, shëjtani malkuar u a transformon asfaltin, në diçka të butë apo të mirë, edhe kthem për i lart në asfalt edhe vdes. Kto janë e, realiteti i kohës së sotme. Ose përmes magjis, shejtani mallkuar në bashkëpunim me njerëzit, ja tjetërson njeriu të gruan, ja bën sikur armik. Edhe e urren atë ndërsa gruën e fqiut apo gruën e rrugës, ja bën të dashër edhe vuën natën edhe ditën për ta. E dashërën nga largë, e për cjellë, e shikonë, edhe ja shëndronë apo ja transformonë shëjtoni sikur me qenë gruja vetë e imaginën sikur kur gruën vetë. Ajo është gruja hujë, s'ka kontakt me ta, s'ka raporta, s'ka kur me ta. Mirë po për indikimit ma gjisë, ndodhen këto gjanda runa zëtë për tyne. Andaj duhet të dimë se magjia, magjistarët, falli, falltorët janë armiqet e muslimanëve. Janë bashkëpunëtorët e shejtanëve. Dhe magjia dhe falli janë prej punëve më të dashura tek shejtani mallkuar. Pra, këta njerëz që merren me magji dhe këta njerëz që merren me fall, magjistarët dhe falltorët, janë njerëz të dashur tek shejtani i mallkuar. Dhe dihet se këta në fen islam janë njerëzit më të këqij, njerëzit më të poshtër, njerëzit më të ndyt, njerëzit më të urrëtur tek Allahu subhanahu wa taala. Këta janë kriminal. Këta vrasin përmes magjisë, këta vrasin njerëzit përmes falit, Këta shkatërojnë jetën bashkëshërtore, këta e prishin jetën familjare, këta e prishin dhe i shpusin lidit farefisnore dhe fëqinsore, këta e prishin jetën shkencore akademike të të dhe të rejave, këta e prishin qëndrimin stabilitetin ekonomik të një njeriva po të një familje. Dhe të tëtë, vrasjet e një individi jenë më të leta se sa vrasjet që i bojnë magjistare për mes magjis, apo faltore për mes falë. Këta fusin në bela, fusin në probleme familjet, duke i mashtrua, duke i thonë se të ka bo filani, e keni një të vjetër, e keni një grue, e keni një plak, e keni një plak, dhe futët, pastaj tër familja involvohet, përzihet, krejt janë në kris. So, e të një sa e sajë, familje sëtë nuk komunikojnë dërmjet veti, për shkak se kjo familje dëshën se kjo familje ju ka bo keq, e kjo familje dëshën se kjo familje të të rju ka bo keq, Pas taj kjo ka bo aleatët e vet, kjo tjetra familje ka bo aleatët e vet, Po ku më repetim? Ku për din shëjtani malkum? Kush ka po bënë? Aja është zëtë. Aja që din të fshëhten, është vetëm Allah Subhanahu wa ta'ala. Aja që din, ato që do të ndodhë në të ardhën, është vetëm Allah subhanu wa ta'ala. Andaj, duhet të kemë të qartë lasër. Se magjia është një bashkëpunim i ngushtë në mes të shejtanit dhe magjistarit. Dhe magjistari duhet të bën gjana të ndaluara që ta fitën në e shejtanit të malkuar. Magjistari duhet të bën gjana të ndyta, gjana të këqia, në mënyrë që ta fitën besimin dhe ndimen e shejtanit të malkuar. Pra, karshin dimes që e e pëshejtani magjistarit do të me bo dhe shirk, me mahu Allahon, ose me thonë ka dhe një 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 së tjetër si Allahon. I bën shokut, i bën Allahot shok, i bën Allahot rival, i bën Allahot ortak, vetëm e vetëm, që ta gëzën, ta fitën besimin dhe ndimin e shejtanit të malkuar. Magjia është marveshje, është një kontrat që lidhet mes magjistarit dhe shejtanit. Magjia është një marveshje, një kontrat që lidhet në mes të magjistarit edhe shejtanit dhe aje përmban fjal të caktuara, përban përzirje të ndryshme të materjeve të ndryshme, që më të ashtë në bëhë dhe publike në për media, se që është kanë morë gudzim këta matrapazet edhe po dalin po tregojnë regojnë, jo e kemi i bëhë me me dhjetë vorreve, jo e kemi bë me ujë të xhenazeve, jo e kemi bë me flokë të vdekurve, marrim pjesët të vdekurve ose rroba të vdekurve ose edhe të gjallëve, jo e kemi bë. Kështu jo e kemi fry, jo kemi lidh, do të thotë këto janë disa veprime që i bën magjistari në bashkëpunim me shejtanët e mallkuar. Dhe që magjistari të ofrohet ndihma e shejtanit, ai duhet të bindet ati, për qëfar do gjoje që kërkan shëjtani prej magjistarit. Dhe shëjtani nuk kërkan pak, po kërkan shumë prej magjistarit. Qëka kërkan për shumë? Kërkan që ta muhan Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe magjistari e bën këta vetëm e vetëm që ta merë apo që ta gëzën të drejten e ndimes nga shëjtani malkuar. Kërkan të i bëhet shirk Allahot, a i e bënë kërkan të ban harame të mëdha publike, a i ban ato. Se ja ka dhonë besa shëjtonët, se ka me bon që ka të pëthujsh vetëm, që të më ndihmash të mu të i mashtrej njerëzit, apo që t'i i hutej njerëzit, apo që të bona në shkaktar që të smurën njerëzit. Dhe magjia nuk është diçka e pa definu me pa ditur. Janë fjalë të pa definuara, të pa qarta, që dalin nga goja e magjistarit. Pra magjia janë disa fjalë që dalin nga goja e magjistarit, por nganjëherë nuk bën magjistari magjin me goj, por nganjëherë bën me vepra. Si e bën me vepra me letra. Dhe shkruan letra gjona të paqarta. S'mundi kupton askush se është gjuha komunikimit mes ti dhe e gjinëve shejtanit këto do të thotë këto formula. Këto gjona i shkruajnë nëpër letra, nganjëherë i shkruajnë nëpër kese, nëpër çese, nganjëherë i shkruajnë nëpër dru, nganjëherë i shkruajnë nëpër gur. Dhe të gjitha këto janë gjona që nuk mund të ë kuptohen apo në detaje të sqaruan që farejen ato. Dhe shtruhet pytja A duhet njëri të beson se ekzistën magia? A duhet të beson se magia është realitet? Dhe se magjistarët ekzistojnë? Po duhet. Dorën në zemër, duhet të besojnë se magjistarët ekzistojnë, magia ekzistën. është një realitet. Por, duhet të jemi të bitur se ajo nuk mund të ndikon keq tek besimtari që është i bindur fort në Allahun subhanahu wa taala. Po edhe nëse ndikon ndonjëherë, duhet besimtarit të adisa është një sprovë me të cilën është sprovuë besimtari. Sikur besimtari që sprovohet me smundjen e sheqerit, diabetit, ose besimtari sprovohet me smundjen e kancerit, ose besimtari mund të sprovohet me smundjen e veshkes, apo të melqive, apo me smundjen e zemrës, apo me smundjen e migrenës, dhimbjes e kokës e madhe. Dhe në koka shumë, dhimbje e madhe, pa përbalushme nga njere. Të gjitha këto mund të ti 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 ket të sprovohet. E nëse të gjitha këto i ka, mund nganjëherë edhe të spravohet edhe me magji. Dhe nëse ndikon e, magjia, atëherë ajo mund ta çrregullon ekuilibrin, barazpeshën që, që e ka njeriu. Mund të ndikon magjia në trupin e tij, në kështë më i ekuilibruar, i baraspeshuar, në kështë më stabil që ka qenë për para, që Çrregullohet stabiliteti i tij mund të dikon në zemrën e tij. Zemra nuk i përjeton më xhanat me synin real. Për shembull, në vdesjen e antarit të familjes keshët. E përcjell të vorrë dikon të familjes sikur me përcjell me shku dikon në shëtitje i duket. Do të thotë zemra ti më ka e, ka devijuar. Mund të ndikon në psiqikën e njerëzit dhe njeri u pësi që i ma nuk i percepton, nuk i definon gjona qartë. Qesh ku s'dohet, për shemull, qesh kur du të me qajt, e qanë kur du të me qesh. Dhe më thonë, pësi ti ma nuk i percepton gjona reale. Mirë po, shumitën e rastëve, magjia nuk ndikon fare. Shumitën e rasteve nuk ndikon. Magjistari me ata bashkëpunëtorët e tij, shejtanët, janë synë për shembull në një qytet 100 vete dhe kanë sukses në 10 prej tyre, 90 nuk preken fare. Dhe të të gjithëve ja u kanë bërë magjinë njëjtë, por nuk ndikohen se nuk i lënë pa mbrojtje Allahu subhanahu wa taala. Ata që i mbështeten Allahut prej fillimit, prej fëmirie dhe janë të lidhur me Allahun, ata e kanë Allahun mbrojtës. E kanë Allahu në mbrojt, se Allahu ka të reguë, se si me umbrojt për i këtyjnë e njerëzit këshi. Si me umbrojt për i këtyjnë e mashtruzë dhe këtyjnë e dëgjallove. A i që këndan, gjdohere mas namazit a jetë kursin, e përmendë Allahu në bën dhekrin mas namazit, Allah e runë prej namaz, sabat namazin e drekës, ku shë bën dhekrin e, e përmendë Allahu në mas drekes, Allah e mbron deri në kindi, kush e bën këtë në kindi, Allah e mbron deri në aksham, kush e bën këtë në aksham, Allah e mbron deri në yatsi, kush e bën yatsi, Allah e mbron deri në mëngjes. Pastaj kush e këndon ajetul kursin, kur të bie me fjet, dhe e këndon ihlasin, fele kunasin i fryn dur të fërkon ton trupin, Allah e garanton deri në mëngjes. Kush e bën një të njëjtën gjë në mëngjes, Allah e garanton deri në mbrëmje kur të bie me fjet. Do thotë të në kohë një në nëmbrojtjen e Allah Subhanahu wa ta'ala. E që fa namazin me kohë, e sidëmës kër i paraprin edhe me me namazë vullnetare, me synete, e pasta e për cilë namazin edhe me synete tjera që nëmbropa disa namaze, edhe rënd që ndrën me abdes për namazit në namaz, ajo është në garanciën të plotë Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuptohet që ata saj kohë e më jurujt edhe harameve, sepse dikush del harame, ka fal namazin, po del harame deri namazin tjetër. Munët, munët me godit magjia. gjia. Si dhe mas këta që bojnë haramet mla, këta goditën mas e në masë leti. Sepse ka për i vlazën dhe dhe motra muslimane, që sot jënë me problemet ma gjis, po la e dini pse, se thët në kohën e rini si me thët, kom bo këtë harame, këtë harame, këtë harame. Dhe këto haramet kanë qenë shkak që magjistari të ndikon ma let të kaj. Se shejtani më se leti ndikon të kë njerëzit që janë në harame. Dhe ka njëri që me vite të tëra, 5 apo 10 vite, e vunë problemin e magjistë për po shkak një harame që ka bëhë shumë heret. Po tash është bëjtë dhe vëtë që me kalonë, mirë po endë e ka pasuja, dal nga dalë. E mira, e madhe është se magjia është një lloj smundje prej së cilës mund të shërohet çdo njeri. Pra magjia është një lloj smundje që shërohet çdo njeri prej saj. E nuk bën me u bë pesimist, nuk bën me u po të të dëshpruar, të ftofun për jetës. Ja, ka kaplu magjia, se kanë të ikon të familjës e ka kaplu magjia, edhe o kryu muhabeti. Pas taj mos në zitani, mos u gotë në ju me i thonë njërzit, Njerëzve se i ndikun për i magjis, pas magji, ku për dinti që ka magji? Du me pas kujdes, disa nuk po kam kujdes, di kuj për edham koka, ju kam s'kuj sytë, oh, po më duke magji paske këti. Ku për dinti më revla? Kuj tjetër, ja mare s'ka magji, e gjenti ka. Kuj tjetër, ja mare s'e ka e gjenti edhe magji, po kjo është i prekun, ka mes. Kuj tjetër, ja, sata, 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 po kjo mësysh, është, oh, rënd, pas kam mësyshu o ty. Nëse kjo është një problematikë që edhe hoxhallart kanë do të thotë vështirësi me diagnostifikuar njeriu, a është me magji, a është i prekur prej e xhinve, ai ka e xhin brenda, a është i mësi shumë, atëherë çka është puna e xhamatit? Ku ka shlet me marrin guximin me diagnostifikuar njeriu? Por po e them edhe një herë, që është një smundje që kalohet. Do të thotë, në këtë, këtë si të magjisë, edhe të magjistarëve është një fat i madh Allah subhanu wa ta'ala në ndihmon me te i kaluë, me ungrit, me i lanë këto gjana. Dhe magjia ka ndikimet të ndryshme, ka format të ndryshme. Dhe gjithë njënë i të me i pas parasysh të gjana se mundet me ranë to, edhe me marë në i hap të pa matën e i kushtën masa nena. Dhe cilat janë format, cilat janë ndikimet e magjisë. E para është e njeriu që bjen ndikim të magjis mund të smuret. Dhe tjetë i smut një kodë gjatë, me java, po me muja, apo me vite. Dhe kjo pasi që t'i bën të gjitha analizat, pasi që t'i shkën procedurës mjekësore si dohet, dhe konstatohet se nga ona mjekësore është në regull, kjo duhet me ditë se ka një smundje që mjekët dhe mjekësia ende nuk ka fjalë për të. Sepse kemi ende mjek edhe për muslimanëve që nuk besojnë se mund njeriu të bëhet magji. Andaj te ata nuk mund të kërkosh shërim. Të ata nuk mund është të kërkosh ndihmë, por duhet të kërkosh ndihmë fillimisht tek Allahu subhanahu wa taala, pastaj tek ata njerëz që dinë se si ta shërojnë njeriu prej magjisë. Kemi një form tjetër apo një ndikim tjetër të magjisë, e që është magjia e largon burrin prej gruas. Dhe e largon edhe gruan prej burrit. Fillimisht i ftoh raportet e pastaj shkon në ekstrem, saqë so që burri nuk mund të ketë marrëdhënie intime me gruan e tij, as që ndjen diçka për punën intime me gruan. Dhe ka njerëz që këta e tregojnë, regojnë, thëtë si kur me fjetë me nanën të më, është, unë me fjetë me gruën. Absolutisht kur fa ka. s'ka. A i kebo analizat, mi e kësorë thëtë krejtët në regullë ka ndalë. E ta shtu dhe thotë, e ka fjallën dikush që i merë vesh në këtë qështje, në këtë problematikë, që merë, që, që merë vesh në qështje dhe magjisë. Ose ndohë që edhe gruja ta ketë njëti në problemë. Nga nërë ndodhë një për shambull, gruja ka dëshirë për muafruë në puntin time, intime, ndërsa burë është iftat. Iftat, a, kol. E nga nërë ndodhë që gruja ta këtë këtë problem, burë nuk e ka. E nga njerë ndodhë që të dytë. E nga njerë ndodhë që këtë me jalë e me muje, ndështë e me vite. E ndodhë njeri që martohet, e një vitë në këmonet një uafru gruës, mardhonit intime. Një vetë ata flenë si kërë vëllohë me motë vetëm se popullet din se si janë të martum, a për ndryshe, këta asë një anët të të tëtë, nuk e kanë te kalu krizen, që në përbalë qysh për e fillimit. Mirë po, dikosh një jave, dikosh një muje, tre muje, gjasht muje, një vetë, po pas taj dikur kalohet, po nuk kalohet, nuk kalohet duke nejt, por duke shkuat e kënjerëzit që din me të ndihmun këtë drejtim, Edhe cila është e ndima, këtu ndima më e mirë është ledzimi Kur'anit. Ledzimi i ledshëm i Kur'anit që quhet rukje shërëje. Rukje shërëje, ledzim shëriatik, ledzimi ledshëm. Dhe jo ledzim komercial. Apo vje me të bërë rukje, po 20 euro, 30 euro, 50 euro e kamë në ledzimin. Ja, këtu si të hinona komerciale, Allahu mënët, po këtu me njëherë do të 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 tek ai që bën rukje, defekti çart është me çit çmimin edhe me thon nder ka çeki çmim. Na ke para po hën. Jo. Mirë po ndalohet, mas si ti ndikon me lexim pozitivisht. Ai më dhon ti dhurat, nuk ndalohet. Dhurata është lejuame. A mo je kush zume? Unë po të lexoj në orë 2 orë 3 orë, po çmimin e ki kaç? Sa onë të e dytë kaqë, sa onë të e tretë kaqë. Jo, se po komercializohet. Po bëhet do të thotë punë biznesi çështja e rrokjes. E rrokja nuk është biznes. Rrokja është ndihmë. Edhe këtë ti e bën la. për hatër të Allahut. E pastaj nëse njeriu ta din mirë, po nëse s'ta din, të paktën tek Allahu të shpërblehesh. E ai që është i mençur normal se kur shef ti gjithatë mund që po e bën. E kur pi jap mjekut për për e, 15 minuta, 10 minuta, mjeku i lkurës për shembull, këtu në kryeqytet në Prishtinë, një konsultim me bë, për 10-15 minuta 20 euro as nuk qëtë me të prejkë, vetëm të këshyjë kështë në fëtyrë, i kom do pika, i kom do akne, do pushra, që i kom këtë, mirë është. Ti shku ato, shko i lasët, ku me ditë sa të banë, e thëtë një zetë arë, mundës Do të thëtë asë që i shtinë dorëzat me të prejkës, me bondë do një egzaminim trupin të në, absolut e shtë iqë. të më ta shikon trupin. I kam dhe puqëra, da akë një qëtë një qafës, shpinës, hape, mirë, të këtë të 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 Tash kjo po të, të lexon, e ti për përballesh me krizë, e bollakia duhet edhe me zgjat leximin, e njëri mend çon të me logjikue. Kur po pra, të lexohesh për asaj krize, çfarë të kesh që kam ia dhënë dhurat? Qoftë edhe e vogël, simbolike, diçka po mirë është. Pra magjia për vesh kësaj bëhet shkak që të ndan edhe burrin edhe gruan. Magjia bëhet shkak që ti ndan burrin edhe gruan, Dhe Allah subhanahu wa ta'ala në surën al-Baqara thot: "Wa yufarriquna bayna al-mar'i wa zawjihi", dhe bojnë ndarje në mes të burrit edhe gruas magjistare. Po e bojnë këtë ku dëshiron ata jo. Ku i t'i lejon Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse Allah t'i lejon nuk të mbron, atëherë kjo mundet të mendoj. Magjia bëhet shkak që njeriu të urrej çdo person dhe të mos e don as një njeri. A besoni A besoni që Bashan, i ka kështë njërë shumë? Bashë, di që shtojnë, o hoqë, krejtë thimu kanë bo. Hisë për po më në shakërkan. A së të familjës, mëre, që ta masë polisë për më isha. Kënë se dënë, asë i dënë familjen, asë i dënë farefisin, asë i dënë këjshit, asë i dënë gjematin e gjamiqës, asë hiqë kërkan, hiqë. Të të zdi, të të jemë një farë gjendje, të ju rëjë. Po, po më kalën kjo, asë i kalën hiqë. Se e nuk e diktonë, se është në ndikim të maqisë. Pastaj magjia është edhe shkak që njeriu më mbet steril, më mbet shtërp. Do të thonë mos më mujt më bë burri fëmi ose mos më mujt më bë gruaja fëmi. Ose të dyt. Magjia ndikon që të dyt do të thotë diagnozat mjekësore si mas mjekve nishin përqenja në regull, e kam bon disa vene për shambull, apo në për qytetet maj, metropole, evropiane i ka bo, aty, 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 edhe kanë shku me vite, 10, 15, 20 vite, s'ka fmi. Pse? Sepse jenë në ndikim të magjisë. Ata vetëm, e, magjia i ndalë, të të prej e, dëshirës e tyne që të bëhan me fmi. E, ka dhe, edhe, edhe, edhe rast e kësi rast është shumë të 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 që, që, që ndikon magjia, në nuk do të mund të i përmenim kët, po këtë, po këto e disa raste që do të me i pas në riu parasysh se si mund të ndikohet dhe duhet ta kem parasysh se këta njerëz që merren me magji dhe me fall, këta janë do të thotë në gjënohin për gjënohave më të mëdha të mundshme mas shirkut. Se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ijtanibu sab'al mubiqat. Largohuni 7 gjënohave shkatrruese. Qila wa ma huna ya rasul allah e i than të pranishmit cilat janë ato i dërguri Allahot, e përmeni tha, el ishraku billah, E para ti bësh shok Allahut, ti bësh rival, ortak. E dyta tha e sehr. E dyta e sehr. Me një herë mos shirku të seri, ka ardhur para vrasjes së njeriu. Ka ardhur edhe para ngronjes së kamatës, para ngronjes së pasurisë së jetimit. Para ikjes nga fronti i luftës të të ka orë para disa gjëna që në synin tonë dështë ato jenë edhe matë më dhaja. Njërë pa po, jo, krejt ato jenë pas magjisë. Dhe Të magjia bjen në shkallën e shirkut edhe në shkallën e kufrit. Në të dyja atë është. Ai që bën magji, ai bjen edhe në shirk, ai bjen edhe në kufër, në mohim. Edhe bëhet jo besimtar. Bëhet jo besimtar. Sepse Allah subhanahu wa taala në surën Al-Baqara thot: "Walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra." por shejtanët kanë mohuar Allahun, kanë bër kufër duke u mësuar njerëzve sehrin magji. Do të thon burimin e paska pe i kufrit magji. Ne do të më mohuë Allahu subhanahu wa taala pastaj me gëzuti këtë këtë autoritet apo këtë ndikim për më bëu njerëz të keq. Por tham edhe një herë, po për përsëris edhe tham shumë herë se kjo bëhet vetëm kënë e lënë njërën Allah, e lënë pa mbrojtja Allah, atëhera ta mujnë me ndikue të kajnë. Dhe në fund, duhet pra dhe një herë, ta përmendit, të jemi të bindër, se nuk do të t'na ndodh asgjë ma tepër se sa që ka caktu Allahu Subhanahu wa ta'ala. Sepse ka ardhë edhe në hadithin këtsi, që nëse të bohen njerëzit Allahu ta'ala, ka thonë hadithin këtsi, nëse të bohën tër njerëzit dhe gjinët për me ta bë ty një të keqe që nuk ta ka caktuar Allahu, la ya dhurru ka shay'a, nuk mund bën dom hiç kurç. Këtë njerëzit edhe gjinët janë mbledh. për i nivojnë njëri tjetër me ta bënë të keqe, po s'ta ka caktuar ty Allahu nuk mund ta bëj. Po thot Allahu në hadithin kutsi Po dashikur të mblidhen tër njerëzit dhe xhenet, i ndihmojnë njëri tjetrit, a? Me të bëu ti mirë diçka, cilën nuk ta ka caktuar Allahu, nuk do të mundën me po, As për mirë. Prandaj pra, na duhet të jemi të bindur ajo që na ndodh është caktim ka dhënë Allahu dhe çfarë më thon? O oh, ka kris kiameti, jo. Oh. Me thon qadar Allahu ma shafal. Ka bo emër, urdhën, caktim Allahu dhe ka ndodha ajo që ka dashtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pas taj do të me nga duptët, me kërkuë shërimin, që që kërkuëm shërimin për i smundje të tjera dhe nuk duhet me neglizhuar njeriu që është në ndikim të magjis. Nuk duhet me ndiku, nuk duhet me neglizhuar ndikimin e magjis, duke thënë ai ka me të botë, ti musliman je. Shka më revla, shka kërke i lachin, tek njerës të devatëshëm, tek hoxalarit, që elhamdhla në vendin të njën të shumë, që i ofrojnë këto ndima. Pa, ndimen kresore jepa la, po pas taj ata bohen shkaktar me të ndihmuet që me u lirue, prej këtyn krizave. Dhe mos mendoni vetëm çdo njeri që ka shenja këtu hapta është dikë në magjis. Ka njerëz që nuk nuk vrejën shenja. Ata mund të jenë edhe të rinj, mund të jenë edhe fëmijë. Edhe ka të ti do thotë që janë dikë në magjis familjarët e neglizhojnë e lan ashtu. Dhe ata mbyllen në përdhoma vetëm janë të pa disponuar të mërzitshëm, nuk dojnë asnjë anëtar të familjes, çajin shpejt, mërziten shpejt, nuk dojnë shkollën. Do të thotë në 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 ambientin të veçantë kanë ata. Jan persona që vrejen, a? E dikush po i prind dhe leja ti ndonjë vetë të mbyllur atje. Ose jap dënim, rrin në vende të errta, rrin në vende të papastërta, rrin në vende të ndyta e kështu me radhë, kështu me radhë. E lutim Allahun subhanahu wa taala që të na mbrojë neve nga sherrri i këtyne të këqive. Dhe lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të na mbroj nga gjdo cytje, nga cmim i magjis, apo i magjistarve, i faltorve, apo i shejtanve, apo i bashkëpuntorve të tyre. Dhe lusim Allah subhanahu wa ta'ala ata që jënë të smur të shëran, ata që jënë të shëndosh të mbron, ata që janë në krizë e lutsim Allahun që të aumëson ta të kalojë atë krizë sepse ajo të me lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala dhe në fund nuk kemi çfarë të themi tjetër vetëm të themi hasbunallahu wa ni'mal wakeel na mjafton neve Allahu dhe ai është mbështetësi më i majt ati më Allahu në ndihmoft edhe në forcoft në të vërteten dhe në largoft në nga kota, në mundcoft edhe në letcoft pun mira dhe na mundsoft dhe na lecoft largimin nga të këshijat. Allahu na falë neve, prindrit ton, dietarët ton dhe të gjithë muslimanët kudo që janë. Alhamdulillahirabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam ala rasulna Muhammad.